Dhe gjykoj që nga këto 360 gradë, gjysmën e fushës e mban parlamenti. Pjesa tjetër pasaj mund dahet në protesta, në media, në raport me ndërkombëtar. Tash unë nuk e kuptoj kush është kjo opozitë që i heq vetvetes armën kryesore, që është jeta publike, jeta parlamentare, jeta e përditshme politike, betejë nëpër komisione, denoncimet, propozimi për hapësira tjera politike, do me thënë kemi kaq shumë gjëra për të bërë në parlament, edhe unë gjykoj që është një rrugë pa kryej. Aq më tepër që kjo është një rrugë që ne kemi. Kjo opozitë, zoti Shejt, pretendon në 13 vjetët e fundit të opozitës, është përsërit kaq shumë herë. Dil nga parlamenti me sensin e protestave. Kemi bërë protesta pa fund, vitin 2000 nga 2019 deri në 2021, kemi dalë fare nga parlamenti 2 vjet të tëra. Kemi dalë deri nga zgjedhjet, domethënë kemi qenë në egzagjerim këtë punë. Kemi dalë 2017 për ne në çadër. Kemi dalë 2014, 2015. Pra i keni provuar të gjitha, po më thoni. Të gjitha mënyrat. Të gjitha, pra po them, sidomos këtë punë. Dhe institucioni që ka pagu, institucioni opozitar, po them, që e ka pagu më shumë, këtë çmim ka qenë parlament. Shpeshherë për të qenë populista, për të tregu popullit që ne spysim për karriget tona, ne bëjmë këtë për ju, edhe jemi drejtu protestave. Shka mas gjë kundër. Absolutisht, protesta kam bërë gjithë jetën, do vazhdojmë bëjmë. Mi po ku qënë kjo punër, kjo loj linje politike, a ka kry? A ka një vazhdim kjo histori? Ndalim e pak edhe tek arsyeja. Ja, vetëm një sekundë, zoti Shej.